Edi Rama e qoj sot në konvalishenc Alqi Blakon, pasi u sigurua se nuk do të këndonte nga qelia e burgut. Deputeti socialisti përfshirë në aferën e inceneratorve me këmbët e veta dhe të atit, por me kokën dhe trurin e Edi Ramës, pas 6 muaj venqeli, sot është dërguar qetësisht në shtëpinë e tij. Vetëm pasi ka dhënë garanci se nuk do të fliste dhe nuk do t'i prishte punë partisë dhe udhëheqësit suprem. Vetëm pasi kupola ka marrë vendimin për skemën e re që do të ndjek dhe që përfshin vetëm një kokë turku, atë të Klodian Zotos. Ligjërisht ndryshimi i masës së sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpiak ndodh për një nga arsyet e mëposhme. Kur i arrestuari nuk përbën rrezik largimi nga vendi, kur ai nuk është në pozitë për të prishur provat, kur ka arsyet vërteta shëndetësore dhe kur nuk ka rrezik të përsëritjes së veprës penale. 6 muaj pas arrestimit me akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe të korrupsionit, gjykatësit kanë vendosur se Blako nuk përbën rrezik, as për ikje nga vendi, as për prishje provash dhe as për përsëritje të veprës penale. Duke harruar ose bërë sikur një element tetë rëndësishëm, atë që tre bashkëpunëtorë të Alqi Blakos, Stela Gugallia, Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto, sot janë ende në kërkim. Po ashtu ata vazhdojnë përsërisin veprën penale duke marrë nga paratet taksapaguesve shqiptar miliona euro të cilat derdhen në llogarit bankare, edhe pse kjo treshe famoze sot është ende në kërkim ndërkombëtar. Ndaj alibia që gjendet për Alqi Blakon është komplet një farsë. Ashtu si që është farsë dhe i gjithë procesi jetimor i inceneratorve, i cili nuk prek trungun, por shkund vetëm gjethet. Kokat e aferës janë të lirë dhe vendosin se kush hyn dhe kush del nga burgu, kush aratiset dhe kush shpallet në kërkim, apo kush e bën burgun e lehtë nga shtëpia. Në fakt të gjithë shqiptarët sot e dinë se kokat dhe përgjesit e vërtet të aferës e inceneratorve janë Edi Rama, Erjon Veliaj, Ëngjëlla Gaçi dhe Arben Ametaj. Alqi Blako është vetëm ushtari Rajan i mbetur në kryqëzimin e zjarrit të një drejtësie që bën sikur heton dhe dënon, dhe të korruptuarve dhe korruptuesve të mëdhenj në majën e kupolës qeveritare i rezervon qetësinë që rrjedh prej kontrollit total të sistemit të drejtësisë. Alqi Blako është sinjali që kjo kupolu dërgon bashkëpunëtorve në krim, të cilët edhe pse kanë marrë miliona euro, mund të konsiderohen hajdut të vegjël dhe të padëndshëm. Këtë e provoi sot vetë Spaku. Kupola u thot se dikush duhet bëj burg, dikush duhet të marrë një goditje për partinë dhe për vetë udhëheqjen, por në fund partia është ajo që kujdeset për ty. Mund të ta kthej arrestin me burg në arrest shtëpie, ose edhe po u dënove mund të mos bësh më shumë se 2-3 vite burg. 2-3 vjet për 10 miliona euro në fakt ja vlen, po ta mendosh në fund të fundit. Ky është pakti mes tyre që ju vjedhin dhe ju tallin. Ky është kodi i omertas së mafjes në kryet pushtetit. Kapja, burgosja dhe quarit në shtëpitë Alqi Blakos është një tjetër provë se mafja vetëm ripozicionohet, por ajo nuk ndëshkohet. Në fakt, nuk ka si tjetë ndryshe. Mafja është vetë shteti. Shteti është Edi Rama dhe është pikërisht ai i cili i merë të gjitha vendimet. Ju faleminderit.